politik është problematike, sepse ne sa u futëm në kufirin e Serbisë, sa zbritëm nga avioni dhe shkuam në Beograd, me policinë fillojnë problemet. Sa ti shikonin që ti i e Kosovar, por ti ke një pasaport maqedonse, jo po hajde të bëjmë pyetje, jo po na kanë ngalë 3 orë në kufi. Keni qëndruar edhe 3 orë në kufi. Po, patjetër, sepse ata e shikojnë akoma nga çështja politike. Po se ti je i thoshte aktores, po ti je nga Maqedonia, hajde flasim serbisht. Ajo ditë që ishte nga Kosova. Pra, por po mundohen, pra, edhe tek stafi që kemi. Edhe provokimi që. Edhe tek stafi që realizues, që kemi gjëru filmin, jam munduar që të bëj një staf të që janë nga gjitha trevat, duke përfshirë këtu, përveç Kosovës, Maqedonisë, Malit, Zi, kam pas edhe drejtori i fotografisë është serb. Ndriçimi është serb. Dhe ata e kishin për herë të parë, domethënë profesionistat të jashtëzakonshëm, ata nga Serbia, dhe kur i kam kontaktuar në fillim, thonin që si me shaka, o edhe se mos na vrasin atje kur shkojmë në Shqipëri. Sepse janë rritme, edhe pse të ri janë rritme këto parajgjykime që në Shqipëri bëhet tani. Dhe pikërisht kjo është tek filmi. Dhe kanë ndryshuar mendsinë kur erdhën në Shqipëri? Dhe kur erdhën në Shqipëri, pasi kanë ardhur në Shqipëri një herë me Xhiru, kanë ardhur edhe shumë herë tjera dhe do vinë edhe tek premiera, sepse edhe ju kam thënë, siç është filmi që Sofia pret një ushtar serb në shtëpi, ashtu janë shqiptarët. Pra, dhe ata ideja që kanë ardhur herë do vinë prapë dhe